Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, një herë është drejtues politik i Partisë Socialiste për Qarkun Korç, ka zhvilluar në Pogradec takimin e asamblesë së Partisë Socialiste. Në një prononcim për mediat, ai u shpreh se po përgatiten për zgjedhjet lokale, por e kanë të vështirë të ndërmarrin një proces reformues për shkak të mungesës së presionit, pasi kanë përballë një opozitë të dobët. Po përgatitemi për zgjedhjet lokale, e para, e dyta, nëse më pyesni se çfarë dallon këtë forcë politike nga gjithë spektri tjetër politik shqiptar, është aftësia edhe pjesa ADN-s, që është pjesa ADN-s, reformimi i vazhdueshëm, vetë përmirësimi. Në këtë moment duhet të thënë që nuk është kaq e lehtë të ndërmarrim procese reformuese të brendshme. Pse? Sepse jemi në mungesë presioni. Çfarë është presioni? Presioni është opozita. Sa kohë që nuk kemi një opozit të fort, jemi duke insistuar për një proces në gjithë Shqipërinë për t'i dhe një energji të re organizatës. Ndër të tjera, Peleshi foli dhe për qëndrimin e Ministrisë së Mbrojtjes përsa i përket zjerimit të NATO-s. Ne jemi një aliat i vogël në NATO, por që gjithmonë jemi dhe do t'jemi në linjë me linjën e përgjithshme të NATO-s, me partnerët tan strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët edhe janë orientuesit, le të themi, të linjës që ne përkrajmë në raport me zhvillimet e NATO-s. Një nga politikat e NATO-s është politika e dyerve të hapura, kështu që në këtë kuadër Suedia dhe Finlanda janë dy shtete sovranet, pavarura, në standardet të larta për hirë së vërtetës, pra nuk është çështja e nëse i përmbushnë apo jo standardet. Ne jemi pjesë e Ballkanit Perëndimor, jemi një nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, i cili ka një është në mes të një rrugëtimi drejt integrimit. Mëtej ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi bëri publik faktin e marrjes së raketave antitank, kjo në kuadrin e modernizimit të forcave të armatosura shqiptare. E konfirmoj, është e vërtet, është në kuadrin e modernizimit të forcave tona të armatosura, rritjes kapaciteteve tona, plotësimit të objektivave të kapaciteteve. Sistemi raketor antitank Javelin, i cili po prodhohet nga kompania amerikane me madhja në fakt në botë e industrisë ushtarake Lockheed Martin, është e vërtet që ne kemi porosin ton aty. Si pjesë e gjithë rrugëtimit ton të forcimit, forcave të armatosura, modernizimit, rritjes së sigurisë dhe mbrojtjes së integritetit territorial të vendit ton, nuk është se ka lidhje me ndonjë kërcënim eminent që të mos krijojmë tani panik, ne jemi një vend në NATO. Ne e kemi zgjidhur çështjen e sigurisë kombëtare, jemi të mbrojtur sepse na mbron artikulli 5, neni 5 i traktatit të NATO-s. Hapësira e NATO-s është e paprekshme. NATO është fuqia më e madhe ushtarake por edhe politike në botë dhe pa konkurrueshme, shumë larg gjithë forcave të tjera.